kam bërë dëme. Po, jo të më dhaja. Kam marrë thjesht gjëra që më duheshin. Shkova një vrap të Zara, thot, mbas pune. Tani, ose unë, nuk e di. Asgjë, po kur them asnjë gjë nuk më pëlqeu dhe shkova tek HM-ja sepse doja të gjeja streçe, por në punë e dini që unë vesh gjithmonë streçe, po shumë të gjitha vesh nëse se janë shumë komode dhe kam gjetur streçet më të papara ever se nuk kisha të zeza dhe gjeta dy pal nga këto streçe që janë kështu flared, që janë të hapura nga poshtë, rrinë super dhe këto rrinë në trup besoj, oh my goodness. Jan training pants thot, high waist flared leg. Dhe kam një pal gri të eta, edhe një pal të zeza. Oh, jam shumë e lumtur për këto, sepse këtu unë streçet nëse e mbani mend edhe në Tiranë kam pas veshur shumë, sidomos edhe në dimër, një xhup të madh sipër. Se tash i marr dy veshje me vete, ndrohem atje dhe është një çik e bezdishme deri diku. Dani, shkova tek Divided që është lart dhe gjeta shifeni pak këtë t-shirtin që a nuk është ky një t-shirt vintage, ishte 9 euro me ulje, unë mora extra small-in. Po vdes dhe për këtë ngjyrë kështu si off-white dhe që vjen dhe pak si i grisur kështu. Love, love, love it. Këto t-shirt e dhe di pse i marr sa herë i gjej sepse edhe në dimër vesh edhe një sweatshirt poshtë të tipit. Një sweatshirt sipër. Mora dhe një sweatshirt, më pëlqen shumë kjo ngjyra blu. Edhe kjo të Divided ishte 20 kjo. Dhe të vesh një t-shirt poshtë kur të ftohet koha. Edhe këtë sweatshirt i shkon një çfarë kombinimi i bukur. Dhe pastaj nga poshtë shohim me çfarë do ta kombinojmë. Edhe mora dhe një thjesht top të zi me mungë të gjata që është kështu pambuk, besoj. Nuk e pash, por në prekje mu duki pambuk, ta shoh. Ne pas kam futur kot fare. Nuk është pambuk. Edhe pse në prekje duket pambuk. Dhe unë nuk vesh dot gjëra jo pambuk, duke qenë se jam në lëvizje dhe do preferoj gjithmonë që të kem këto materiale të mira sepse janë shumë higjienike normalisht. Edhe është bazik, kjo ishte 9, streqet ishin nga 25, më të gaboj. Ja, të shohim. Aq duhet tje, sepse mbaj mend kur blija, kur isha në Tiranë, të këto faqet, po. Të dyja kaq. Këto ishin literalisht ato që kushtuar më shumë, sepse këto të tjera të ishin edhe kjo. 20 kjo, 8 kjo. Oh, nesër e kam pushim dhe do fle prap gjumë, do shplodhem. Por besoj që është lehtësisht e kuptueshme se sa e apasionuar jam unë pas tempullit ose shtëpis. Sinqerisht. Nëse më shihni që bleva këto, sinqerisht jam munduar, i kam rënë rreth e rrotull sepse më thjesht nuk kam gjëra këtu dhe më duhen. Dhe zorë se më përqenjë gjëra tani, nuk e di pse çfarë ka ndodhur. Me zi gjej, nuk gjej gjëra që të knaqem dhe them po, këtë të amarë. Mija, kjo është pambuke. Edhe, por nuk jam me fiksuar të blej pa fund. Tani, shikoj gjithkohë në këto platformat që shesin second hand. Është një që është në Gjermani që është Think Twice, më duket, por nuk ka dyqan këtu në Dortmund, ose në zonën time. Dua të gjej kështu sweatshirt apo vintage, se materialet e pambukut mendoj që për këtë jam e bindur. Nuk janë më të njëjtat materiale, mbas edhe firmat e modës më të mëdha edhe këto high end edhe luxury brands nuk kanë më cilësinë që kanë pasur sepse normalisht fast fashion bërit vetëm, por prandaj të gjesh një pullover të lesht apo kashmir second hand është kështu tam. Kam disa në Tiranë në fakt. Do t'i them Mergusit që të më bëj gati sepse ndjej që do filloj të ftohet koha. Sot kam parë njerëz me xhupa. Edhe këto do të temperaturat për momentin. Nuk e di se po bëhet fafafap, nuk duket. Por avash avash do filloj të bëhet ky tranzicion i kohës sepse, jemi në Gjermani.
kam edhe një premtim për veten time. Nuk e di se kur do ndodhi që unë do gjej një punë tjetër, që normalisht do ketë, se unë tani jam, kjo është uniforma ime, literalisht flokët e kapura, sepse nuk kam kohë të bëj modele flokur, sepse jam nxitim fi. Por ama nëse pas një viti, dy vitesh, tre vitesh do gjej një punë tjetër që do ketë nevojë për një tjetër prezencë, flokët e Dianës do të coptohen deri këtu ose të shkurtra fare, do bëjnë ndryshimin më drastik edhe këtë ja kam premtuar vetes që javën e dytë ose të tretë të fillimit të punës, sepse më mungon një çik ajo vetja ime më përpashme. Jo, dhe tani jo, më pëlqen. Mundohem të jem gjithë kohën e kuruar, se kjo jam unë dhe unë kënaqem. Por nejse, le ta hedhim aty në univers edhe këtë. Nuk e di se tha, ok, kam, po nuk e di se që po ndodhë kësaj kamerës ton, po di që i është prishur audio, edhe po bëj research për të blerë mikrofon, do të aprovojm një me mikrofon, se mba se aqe pati, je gjatësin kjo. Tashi, unë sot kam përjetuar një ndër paniket më të mëdha, sepse sot, në mëngjes, diku rreth orës 11, në të gjithë Gjermaninë ndodhi një sistem alarmi, po them, e kishin për ta, e bën për ta testuar, por nuk e di, më erdhi një mesazh, një notification me një zhurmë të frikshme, domethënë nuk më kishte ndodhur kurrë dhe diçka kuptova që nuk ishte okay. Dhe pastaj filloi që të dëgjoje një sirena alarmi, si fiksin për ato filmat ku ndodhin luftra dhe gjëra, o zot, ishte. Nuk e di dhe tani që të gjej vojset që i kam quar e rëgjusin, kam qënë totalisht e panikosur, sa asë nuk po futja do të ato fjallet që ti përkëfeja, sa asë u panikosa. Pasta i shkrova direkt një mikës time dhe i thasha po është test, edhe tha është test. Po unë si shale më ruar, nuk e di, a unë e shkreta. Por kaloi, është okej, okay. është okej, okay, s'kemi që të bëjmë. Ai, ai, ai. Tani po iki të bëj pazar, po i bje nga një rrugë më e gjatë, sepse doja të krijoj edhe pak content për Instagram, sa kam varur fare. Kam gjetur një lagje, duket pak kështu si më e qetë, po kalojnë shumë njerëz. Unë nuk mundova të bëja një çik content like this. Edhe duke bërë këto lëvizjet e mia, tani do ikim në supermarket. Nga ana tjetër, më bën në fakt goxha kohë që kam dhimbje stomaku. Shifni pak këtu gjethkat. Unë jam, nejse, para se t'ju flas për stomakun, besoj ju e dini që unë jam një njeri dimri dhe vjeshte. I thrive in autumn and winter, maybe. Edhe më pëlqen shumë kjo periudha e të ftohtit që vishesh kështu me xhupë, e ngrohtë, pi një gjë të ngrohtë, shikon një film të bukur apo serialin e preferuar. Nice. Po po thoja, kalojmë te gjëja serioze. U bën në fakt goxha kohë që më dhëm stomaku. Tashi nuk e di të shqetësohem apo jo, mbase e kam nga stresi. Nuk e di. Lagja ime është aty. Allati. Por se kam iden. Nuk është dhimbje padurueshme, është një dhimbje bezdisëse më shumë. Që ja tani që po flasim e ndjej ose kur shtrihem, se kur jam në punë, se kam vënë shumë veshin, se kush ka kohë fundja. I don't know. Edhe mbase nuk e di si të veproj, të lënë një takim për të bërë ndonjë konsult. Nuk është se kam asnjë shqetësim tjetër. Thjesht një dhimbje bezdisëse këtu. Nuk e di. Por jam e dashuruar me këtë t-shirtin. Është komplet unë. Dhe është kështu si timeless. Që është cheap, ta mendosh. Nuk është se edhe të si nuk është e ka ishtë keqe, honestly.
Ajo që dua të ha sot janë ato karkaleca që marr për herë, se kisha kohë që nuk i gjeta në supermarketi, po i gjeta dje, afërdje. Edhe i kam futur në ngrirje, i kam nxjerr tani. Por s'kisha makarona, që do shkojmë të blejmë ca spagheti. Se na ato i shijojmë shumë limon kam që ti pres pastaj me verë të bardhë. Do blejmë dhe lëngje sepse më kanë mbaruar. Edhe jemi shplodhur. Kam nisur të shoh një dokumentar për në Netflix. Më duket mua po Netflix në Gjermani nuk është e ka, se nuk kam accountin që kisha në Shqipëri, nga që në Shqipëri nuk janë frencat. Edhe e bëra nga këtu, dhe këtu janë frencat, do ta filloj mbasi të iki kjo vapa që s'po duroj dot më. Kam nevojë për atë kohën tipike që të fillojm Gilmore Girls edhe Friends. Tani edhe po thoja për dokumentari për një gocë që me emrin Lucy, një britanike që shkoi në Japoni, që ishte 21 vjeçë dhe ka humburim këtë ditë, do ta zbulojmë. Ka zhurmë. See you later. Kemi një ndryshim plani, nuk do gatuajmë sepse më shkruaj ti shoqja ime Gjea dhe më tha që do dali nga puna në orën 6 dhe të takojmë në dorëshimin. Që që unë erda, dhe se të më vetëm bilet e mija që të mos nga fahen. Edhe pastaj do bëm gati që të nisem. Edhe për të ngron do sa jo di që ka të shpejt me ndoj, si do ha dark bashkë, I guess. Change of plans, ndrova fundin, vesha një gjë që ti përshtatej këti t-shirtit. Cheese girly. Mendoj që pizzën më të mirë në Dortmund e kam gjetur, edhe është kjo. Gati të shioj se më kam marrë mbija se e patë që nuk gatova që parë. Shumë që e i pitë të shioj këtë pas ditën me Dian. Hai! Ore, po sa shumë kam marrë nata nga dita. Unë jam këthim në shpi, kam dal nga puna, sot kam punu në dorë, which is so good, sepse nëse ndonë e ditë që nuk bëj orët e dura, ja kaloj morët e kësaj ditës tjetër. Unë shkova qik të home home, edhe se i kur asyrin dy gjërave dhe thashk do t'i marrë. Do t'i marrë sepse dua që t'i marrë. Ani bëni një switchkat. Tata! Shive dhe të bukra! Do t'i vendose më do këtyre me via se këto më pomlodhin shumë. Sepse kemi shumë gjyra këtu, kështu do t'a mbajmë shumë plain në këto gjyrat e tjere, që t'vendosim një piktur me një gjyra, që t'vendosim një vazo me një gjyrë. You know? Ja, do t'i regullojmë bashkë tani. Ishin që këtë shtrejta në sensin që ishin 20 euro njëra. Ja, lino, dhe duke, unë për që justifikohem. Tashi, do t'i vendosë këtu. O zot sa t'bukra janë, o zot, o zot, o zot. O, të të ishim etiketën. Të shovim edhe ala e lavatrice. Unë dua shumë të blej një këshu si portron, e di që këtu është vëndi shumë i limituar, por s'kemi ku t'ullemi. Po të kisha një balkon, e di qëfar bënd të mami im në përmet, gjdo më njës, mbaj mënd hap të dritaret, dhe nëzirë të taj rose shin jastëkët, një organët, gjdo më njës. E bënd të këtë gjë, në dimër sidomos, dhe në verë jastëkët. Një ëndër, një ëndër. What? O, zotë të bukur! Jo! No, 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 no! Shut up! E adhurush me totalisht! O, zotë, shikoni sa e rëndë duket ajo? Obsessed! Këto do t'i dalë, do t'i puta t'i testë të duku? Këm t'i që? Gja me bukur që kam pare gjeni tek Home Home, nëse doni ta merni, dhe nëse merni, më thoni.
më thoni, sepse do t'ju japi një lumturi të paparë. 20 euro, ose nëse s'keni mundësi me një, unë thash do marrë një njërën, pas e thash, unë e djatë të vej. Se unë nuk hargjoj farë, nuk shpenzoj gjatë ditë, ose jam të puna, kafe në pi atje, mund të hadi qka atje, me gjysëm qmimi, por më njësi në hamë në shpi, e këto nuk shpenzoj për thua se farë e këshu gjatë ditës, gjatë javës, kur jam në punë, se konsumoj atje shumë i të në kosë. Qapi bazare për shpi, nuk blias budaliqe, shumë rralë. Dhe këtë ditë që do të shpenzoja për budaliqe, No, ja. Do me thëmë. Jam shumë e lumtur. Shumë e lumtur që e mora. Do me thëmë. Nuk kam fjallë. Jam vonë. Jam vonë dhe po dalë. Tu a thëmë juve që jam vonë që të vonë më akoma shumë. Make it make sense. Jeni, fix nuk ka. E 7 mesit. O zot, në orën 8 kam dal nga puna sot, sepse kishte ndeshje dhe kishte shumë pune dhe më pyete nëse duhet do të rrish edhe normalisht që do rrija sepse kishte shumë pune dhe u bë një kaos. Dhe duhet të rrija. Tani kam ardhur me Xhean të ham dark se të dyja jemi shumë të lodhur sot. Edhe jemi në një vend që ka kështu si pokeball dhe kemi marrë ditë të ndryshme që do t'i provojmë tani. Edhe duar të shtunën. Nuk e di se sa duhet lodhja ime, por jam super tired. Oh, më në fund. Këtu. Jam e vdekur. Jam e vdekur, po jam shumë mirënjohëse që kam punuar një çik më shumë sot për çdo ditë që nuk do punoj kaj shumë dhe vendosem dhe unë jam e qetë. E di kush është Evira? Ime në këtë rast është që unë e shijoj punën që bëj. Dhe kjo ma thjeshtëson shumë jetën, ditën dhe çdo gjë tjetër. I kam qef një pjesë të njerëzve që janë atje, shkoj mirë. Kështu që it's a win, win-win. Ai do laj çik fytyrën, se u zhvesha, edhe do bëj një gërshet që se më ngatrojnë shumë flokët edhe do shtrihem, do flej gjumë për 7 pak qefe. Unë kam fjetur deri nga ora 10, tani po bëjmë mëngjesin, do ha mëngjes, do pi lëngun tim, pastaj do bëj kafen, pastaj do rregulloj rrobat, pastaj gjendja është kjo, e kam mbyllur atë grilin sepse dielli është shumë i nxehtë. Edhe kështu. Oh no, dhe nuk kam bukë dhe është e djel. Qa do haj? Momenti preferuar, kafja ime! Oh, më bë pak pisë këtu në nga kafja. Okidoki. Tata! Nuk e di nëse duket, por rruga është mbushur me njerëz dhe ka gjithë ditën e mbushur me njerëz. Mbas është ndonjë fest, I don't know. Unë do gatuaj tani dhe kam marrë pak mish viçi. Edhe ca patate të kuqe, këto do t'i fus në furrë, do t'i marinoj me erza, do me thënë me piperre të kuqe dhe të zi dhe vajodiri e kri, do t'i fus në furrë, ndërsa këto do t'a bëjt copa të vogla, që të zi, se këmi zi zjen, edhe t'a lëm të zi e i deri sa ko t'i duhet. Edhe kështu, njerëzit e mi të dashur.
kam qenë çik me ankth sot, të them të drejtën. Kam pasur gjë ankth. Kuroziova isha okay, po pastaj kur shkova te puna nuk e di, më kapi një ankth dhe mezi po e merja veten, isha shumë e çorientuar edhe më tha dhe ajo krye kamarieri më tha: "Çka ke sot, shumë chill po më dukesh." E kemi kështu neve që "Oh, chill, chill, rrimet e me këtë, mos puno." Un po punoja, po si duket isha cop cop nga energjia dhe i thash: "Oh, sot jam me kam anxiety sot, ma bella." Edhe nuk është se kam pasur ai shumë ankth, me thënë të drejtën, që nga shpangullja më ka kapur 3 herë mbase ajo gjendja si panik atak që më kap mua kur qohem natën pa frymë, edhe kur më kapi për herë të parë kam qenë vetëm. Vetëm kam qenë 3 herët, me thënë të drejta. Dhe trëmbesh se thua vetëm tani të ndodhi diçka, se you never know. Qa më bë? Qa më bë? Nejse tani do gatuaj. Sot isha shumë melankolike, me një ndjesi kështu si malli, si mungese e diçkaje, e shumë gjërave bashk. Por do kaloj. Edhe s'do kaloj, ose këtë ndjesi kam për ta pasur gjithmonë. Kur ke humbur ca njerëz në jetë, nuk je më kur një lloj, do të thon sa këto gjëra të ndodhin. Edhe para se të bëhesha mam, para se të lindte te Pierre, më thoshin: "Oh, se kur bëhesh me fëmijë ke për ta parë që do mbushet boshlloku i mamit edhe." Por nuk është fare vërtet, se nuk mund të mbushet një boshllok i një njeriu me ardhjen e një njeriu tjetër të ri që do zëri një tjetër vend të ri. Dhe nuk ndodh, nuk, do me thënë, ti të bësh jetën më fantastike ever, të kesh momentet lumtura pa fund, të thosh, të kesh një punë që të knaqë, të kesh të ardhura, të kesh njerëzit e dashur me shëndet, nuk mbushet ai boshllok, sepse nuk mbushet, do me thënë, kjo gjëja. Dhe pasaj, në rastin tim, të tipit, unë kam njerëz, nuk kemi fis shumë i madhë, dhe kam njerëz që i dua shumë, po fakti që, nuk, se mami është shpia tani, ta themi, ti mund të kesh shumë njerëz rreth rrotull. Po mami është shtëpia, ku nuk është mami, të paktën mami ka qenë edhe babi, normalisht, po mami në jetën tonë ka qenë, në jetën time, flas, ka qenë shumë, ka qenë ajo që i put everything together dhe të gjithë vinin kur jetonte mami nëpërmjet, normalisht, të gjithë aty përplaseshin dajë, pesë. Aty e bënin dalesën, do me thonë, kjo është ajo ndjesia që më mungon edhe që zdo dha ke më kur, se nuk, nëse se tani kam qik më të hiperbolizuar a këto ndjesi, se jam edhe vetëm këtu, edhe jeta këtu është e vështirë normalisht, vetëm është shumë e vështirë dhe kur vjen, kur e njës këshu qorra, zi po them, dhe kur dhe vendosë dhe të besosh në gjyra që të thuhen, kur nuk di dhe gjuhën, kur nuk di dhe si funksionojnë gjërat, rregullat, ligjet, domethënë ndodh që mund të kesh shumë probleme të përditshme, se ndryshe të është një gjë, ndryshe rezulton. Domethënë ka kaq shumë gjëra në këtë jetën e re dhe po un jam dhe një njerëz që jap shumë besim dhe ky është, nuk e bën nga naiviteti, thjesht e bëj se kjo jam unë, nuk është unë naive, se njërë, unë arritë të kuptoj këshu nga energjia, gja, për mos folur pastaj për... edhe kur ndodhe dhe këto gjëra, pastaj ngarko, është e lodhja, puna, vetëm, të shto dhe kjo melankolia që s'do kesh kur një shpi, ku të kthehesh, edhe realisht, në shpinë e kemi në Tiranë, po... Në Tiranë, nëse keni kohë që më ndiqni, e dini që unë Tiranë nuk e ndjeva kur shtëpi. Asi njerë nuk e ndjeva shtëpi. Më përpoqa shumë. Pasaj së përmeti nuk e ndjeva shtëpi që nga momenti që si ishte mami. Tani me idejnë që në base do krijoj një fole. Këtu nuk ndjem keq, honestly. Ndjej që mund të krijoj një realitet timi këtu. Po do të i kodhe dhe i sa të shkoj aty do kem nga këto sfidat e përdiqme që i ka gjdo emigrantë.
Gjithmonë mendoj që po bezdis nëse arritet të pyes. Domethënë nëse un kam një lloj, nuk e di, është kompleks, nuk e di, po kam një lloj muri, nuk dua të pyes me idenë që po të bezdis. Edhe po e pyes të shoqet tani dhe e kam shumë të gatshëm për çdo gjë dhe jam shumë grateful që është edhe që më ndihmon për çdo gjë. Tani unë dolem të gatuaj, nuk është të dhe një sesion gatimi fantastik që unë të gjiroj. Ti është do fusë sa gjëra në, ja do t'i fusë në fur. Edhe këtë mishin do t'a zjej mire, pasem t'a skuqim shu kokla. Bukë s'kishte, nuk e ti që i kishte ndodhur neto, sot si ishte bosh. E dreva një gjë këshu në këto të paketuar, nuk jam fanse, po. Bleva dhe kulaçka, nga ato që janë që futen piqe në furr, i kanë futur në grilje në raste të dielash. Mendoj që ty lë, edhe në punën tuaja dhe unë të shof punën time. Do filloj dhe do ushtrohem dhe vlogu i javës do ketë patjetër stërvitje dhe çfar linku do gjem për të stërvitur, do ta gjeni gjithmonë në description box. Ushtrimet e para që kam bërë, e kam vendosur linkun, e gjeni tek ajo video, ja do servitemi bashk. Kërkojeni, do ta keni, është shumë kollaj dhe klikojeni atë linkun se. Okej. Okay. Uroj që ta keni pëlqyer këtë vlog me të gjitha ngjarjet e vogla, me të gjitha ndjesitë. Edhe me jetën e momentit që është kjo. Edhe uroj shumë që të shihemi në vlogun e radhës. Mos harroni të ndizni atë zilkën aty që të njoftojni sa herë postohet video. Gjithashtu një subscribe, like, share, comment. Do me thënë, si që bëni gjithë një është për mua, për mua vjen shumë afër zemrës. Tani bëm edhe ritualin tonë, se kjo është i preferuar im. Ju kam shumë për zemër, edhe shikimi në episodin e radhës. Mua! Mua! Ciao!